Me shumë interes është të shohim se si janë parë zgjedhjet e 14 majit në vendin ton edhe në Kosovë. Për të do të kemë në një lidhje të drejtë për drejtë me Prishtinën, zotin Sadri Ramabaja nga Instituti Shqiptar për Geopolitik. Zoti Ramabaja, ju përshëndes. Përshëndetje dhe juve, faleminderit për ftesë. Përmes një statusi tuaj, ju thoni se demokracia hibride në Shqiprin politike tashmë kulmoi dhe se koha për ngritjen e opozitës reale dhe më këmbjen e demokracisë reale po vjen. Duket si optimist ky konstatim, ndonse në Shqipri nuk është një situatë tillë kaq entuziaste, sidomos në kampin e opozitës. Pikrisht se në kampin e opozitës nuk duket gjendja optimiste, un e shoh me një këndvështrim tjetër, sepse fitoria thell e Partisë Socialiste sot e ka devalvuar lojën me demokracinë liberale që bëhet në Shqipëri për 30 vjet. Dhe ndërrimet e pushteteve herë të Partia Socialiste që si pas profesor Fatos Tarifës me drejt ka bërë gati thujse është shëndruar në një parti të djathtë. Ndërka që Partia Demokratike luan terrorin e partisë së djathtë, por de facto ishte parti gjysmë e majtë. Dhe kjo lojë e demokracisë hibride kulmoi me fitoren plebishitare të smajtës originale dhe jo kopjes të smajtës dhe kështu krijon hapsir pastaj për daljen skemë të forca të reja reale politike. E ato dy, janë dy prej tyre që unë i shoh si të tila, Lëvizja Bashk dhe Iniciativa Thurje. Lëvizja Bashk, për mua, po t'isha në Tiran, po ta kisha shtetësin shqiptare, sepse kryeministrat shqiptari u kanë dhënë gjithë lloj-lloj personin në Kosovë shtetësin shqiptare, po jo që atyre që kanë kontribuar shumë për kombin. Dhe natyrisht me përjashtime, do të kisha votuar sigurisht për Lëvizjen Bashk. Këte e shoh si një dritë në fund të tunelit. E qartë. Ajo me është parë me interes të jashtëzakonshëm është ndryshimi hartës politike të Shqipërisë, sidomos fitoria e Shkodrës nga Partia Socialiste dhe fitoria e Tropojës. E qartë, do të mund ta diskutojmë këtë në vim, ndoshta duke dalë pak jashtë temës për cilën jemi për diskutuar, por përmendet çështja e pasaportës shqiptare. Ju e dëshironi një të tillë apo ndoshta keni bërë përpjekje për ta pasur një të tillë? Po, kam bërë përpjekje, po më është kërkuar para. Dhe nuk kam lejuar që të zbresë në nivele tilla. E qartë, ju mendoni se për të rikthyer tashmë tek zgjedhjet e mbi të gjitha tek rezultati, mendoni se shqiptarët refuzuan opozitën apo votuan Tallavan dhe liderin e fortë i cili mund të gjithë? Në fakt, shqiptarët u rikëndellën dhe nuk votuan kopjen, si e thash, të Partisë Socialiste. Por kjo nuk do të thotë që ata u rikëndellën politikisht në masën që do të duhej. Sepse ato 14.000 vota se sa fitoi Lëvizja Bashk më duket deri tash sa i kam vure në Tiranë ku ka konkuruar, janë dëshmia ndoshta më e mirë se demokracia megjithatë është në prosperim, po ose më mirë të themi tek tash shënon hapin e parë real. Ndërkaq Tallavaja e Diramës është dëshmi e autoritarizmit, fuqisë të politike dhe në një mënyrë dhe betejës për të cimentuar pushtetin e tij edhe për një mandat. Gjithsesi kjo ja mundson, por ndërgjegjësimi i votuesve për të mos votuar njëjtë siç kanë votuar për 30 e sa vjet është shenjë se mund të ecë tutje. Por të ndalur tashmë tek Shkodra, të cilën ju e përmendët edhe pak më lart në bisedën që ne po realizojmë së bashku, dua të ndalem pak te komenti juaj shumë interesant për fitoren e Partisë Socialiste në Shkodër, ku thoni se kryeqendra e civilizimit ton perëndimor ia shkuli Gozhdën e Nastradinit ignorancës politike. Çfarë duhet kuptojmë ne me këtë shprehje tuaj?
Partia Demokratike e logariste Shkodrën si të thuash, si paran në gjep, të sigur. Pra se në të sigur të mirë qenë, po. Po, mirë qenë. Ndërkaq, votuesit e Shkodran kësaj radhe, që është e vërteta, e shkullën atë goshtën Astradinit, atë siguri plebishitare që ja kanë dhënë për 30 e sa vite, prej 92-ës, dhe treguan se po të kishte kandidat mirë opozita, edhe mund të vazhdonte. Ndërkaq, në mungesë të një kandidatit mirë, ata përzgjodhën kandidatin, jo Partinë Socialiste, në Shkodër nuk ka fitua Partia Socialiste, gënjehen ata që mendojnë ashtu. Ka fitua personi dhe qytetaria e Shkodrës. Ato mendoni se përfaqëson kandidati Partisë Socialiste i cili tashmë fitoi zoti Benet Beci, pra më tepër sa të përfaqësoj një subjekt politik, përfaqëson qytetarinë që mbar Shkodra ndër vite? Atë do ta verifikoj zgjedhjet pasuese, në rast se ai do të sillet konform me interesave të qytetit Shkodrës dhe rrethit e unë pjesërisht edhe besoj se do të bëj një gjë të tillë, sepse kam parë tek personi i tij idealistin shqiptar, sigurisht se po, po kjo nuk do të thotë që ai të bëhet rob tashmë dhe shërbëtori Edi Ramës. E qartë, zoti Ramabaja, për të vjuar më tej, duke u ndalur tashmë tek Partia Demokratike, tek zoti Sali Berisha, po ashtu edhe tek zoti Ilir Meta, ju e quan një cikël të mbyllur, si të kësë Partisë Demokratike të paktën në kësaj që ka qënë deri më tani, po ashtu përfshirë edhe dy liderët të cilët unë përmonda. Po, ka zgjatur tepër madje kjo loj me elektoratin shqiptar, me demokracinë liberale shqiptare, në emrin e një personi me, pas vitit 1997, që është vërteta, qytetarët shqiptarë nuk do duhet ta rehabilitonin Sali Berishën. Ky është e gabimi më i madh politik. Dhe përfundimi i tij është pikërisht më 14 maj. Ngjashëm ndodhi edhe me Ilir Metën. Këto dy forca politike kanë koketuar jashtëzakonisht shumë me krimin dhe biznesin. Dhe përgjithsisht politika shqiptare edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni, një pjesë, një lagje saj, si që cilësoj unë, natën janë biznes, ditën janë parti politike dhe qytetarë shqiptarë duhet përshëndeten, duhet shkputen definitivisht prej kësaj forme të organizimit politik dubioz. Një tjetër pikë nxehtë e zgjedhjeve që u mbajtën në vendin tonë në Shqipëri më 14 maj ka qenë edhe Himara. Dua një koment nga ana juaj. Si keni parë sulmet e kryeministrit ndaj kandidatit të koalicionit Bashkë Fitojmë Fredi Beleri dhe nga ana tjetër sulmet të cilat ju bën këtij individi apo mënyra se si rrodhën më pas ngjarjet, a do të ndikojnë në raportet tona politike me një vend i cili është antar i Bashkimit Evropian? Flasim për të ardhmen tonë politike dhe për atë të cilën ne aspirojmë. Fatkeqësia është që Sali Berisha dhe Ilir Meta ia bën një lloj atentati demokracisë në Himar atje dhe Shqipërisë që është e vërteta edhe jo vetëm demokracisë, duke e nxjerrë si kandidat të tyre një person me precedencë kriminale që është e vërteta. Ai nuk do duhej të ishte kandidat, por ky është çmimi. Ndërkaq votimi i tij është pasqyrë mjerimit politik ku ka degraduar si të thuash vedia politike një pjesë të qytetarisë sonë. Tashmë ne do të përballohemi me këtë fenomen, me këtë çështje. Reagimi megjithatë konsideroj se ka qenë konform regullave të shtetit të demokracisë liberale, është arrestuar në flagrancë duke bler vota, ai do duhet të përgjigjet para gjyqit. Mirë, për të duhet një vendim i gjykatës, duhet të shprehet gjykata, pasi janë akuza dhe ne nuk mund të shprehemi për diçka të tillë pa pasur një vendim formës prerë. Sigurisht, por ajo që është pozitive është se u përmbyll numrimi votave dhe fitoi pikrisht ai që është në pranga, në prapagrilave. Do të thotë demokracia shkoi deri në fund, duke mos cenuar të drejtën e qytetarit për votë të lirë. Ndërkaq tashmë ka fjalën drejtësia. E qartë. Nuk besoj që ka gjykatës që do ta lë të lirë. E qartë, por më shumë se sa procesi në vetvete nuk më komentuat se si e keni parë mënyrën se si kryeministri e ka trajtuar si çështje sulme të cilat janë bërë direkte nga ana e kryeministrit, po ashtu edhe ndikimin që mund të ketë ose jo në raportet tona me një vend i cili është pjesë e Bashkimit Evropian.
Sigurisht që mund të ketë, sepse Greqia pretendon të shfrytëzoj çdo moment në kësi situatash dhe mund të ketë pasoja në raportet mes nesh, mes shtetit shqiptar dhe shtetit grek. Në këtë drejtim do pjekuri dhe maturi, por Greqia du të mësot se nuk mund të mbrohen kriminelet. Drejta e qytetarëve për të votuar është kryer deri në fund. Qytetarët që ndjejnë veten minoritar grek, pavarësisht se në Himar historikisht dihet se ata nuk janë grek, po janë shtetas shqiptar me pasaportë të dyfisht, me shtetësi të dyfisht. Dhe këtu ka dështuar politika para së gjithash që ka toleruar degradimin e vedijes politike deri në atë shkallë, jo vetëm në Himar, por unë kisha rastin brëm në një debat televiziv këtu që një qytetar i ynë i PE-s i konsideron shqiptarët përgjithsisht si një si pjesë të umetit islam, i përzihen me turq, ashkali, rom, me slav të islamizuar etj. Etj. Pra deri këtu ka shkuar degradimi i vetvetes nga një pjesë e qytetarëve tan dhe kjo flet për dështimin e shoqërisë son, për dështimin e shtetit ton. Një temë e cila do të diskutojmë më vete dhe diskutojmë goxha gjëra. Për të ndalur edhe në diçka tjetër, por para se të kalojmë tek zgjedhjet të cilat u mbajtën në Turqi, ka pasur po ashtu një zhvillim të rëndësishëm besoj edhe për Kosovën në procesin e dialogut me Serbinë, është mbajtur takimi në Bruksel mes dy krye negociatorëve, zotit Bislimi dhe zotit Petković. Si e keni parë këtë takim dhe a prodhoi diçka ndryshe nga i cili u mbajt përpara dy majit ku u takuan edhe dy liderët më pas të dy shteteve? Unë personalisht nuk kam pritur asgjë nga ky takim, sepse Serbia ndodhet në kulmin e luftës civile, në fillimin e luftës civile, gati thujse, protestat masive, atje vrasjet makabre, etjer, dhe ata janë në kërkim të alibis për të shtyrë procesin e si të thush normalizimit të raporteve me Kosovën. Kjo është edhe arsyeja pse këngulin, dhe si u verifikua, këngulin që asociacionit të jetë si thush hapi pari marveshjes pavarësisht se ai është pika e 7. Megjithatë, është një moment i mirë ndoshta për vetë Kosovën që të shfrytëzoj këtë rast edhe të ketë zbatim të marveshjes duke u ndalur tek një moment delikat në cilin ndodhet Serbia me problemet e saj të brendshme. Kosova nuk ka që bënd tjetër përveç se të ofroj atë që lejon kushtetuta dhe ligjshmëria. Natyrisht edhe ndërmjetësuesit do të duhet të ndërgjegjësoheshin që nuk mund të eksperimentohet tutje me Kosovën. Eksperimenti më i madh ka qenë projekti Atisarit. Çfarë do të shkon tutje projektit Atisarit e bën shtetin të dështuar? Dua një koment të shkurtër për efekt kohe edhe për zgjedhjet të cilat u mbajtën në Turqi. Është tashmë Erdogan, epoka e të cilit duke se është në perëndim dhe ky fakt do të reflektohet sipas jush, do të reflektohet pozitivisht edhe në dy republikat tona dhe në rajon dhe mund të na argumentoni pse? Unë kisha këtë koment të shkurtër editorial në disa portale dhe gjykoja se... Përshkuesit, nëse mund bëjmë një përmbledhje. Po, gjykoja se sondazhet që po publikoheshin e hidhnin përpara kundërshtarin kandidat potencial Kemal si e pat një emër, mbiemër gjakur. Po, Kemal Kılıçdaroğlu. Po, dhe gjasat ishin që ajtë ishte spaku pak më mirë se sa që erdi. Por si do qoftë, zgjedhjet në Turqi do të hyjnë në histori si zgjedhjet më të rëndësishme të këtij viti në nivel planetar. Sepse ato përcaktojnë orientimin e Turqisë. Do të jetë Turqia demokraci liberale tutje me gjithë këto tmeta që ka dhe do të ecë tutje, apo do të shkojë drejt lindjes dhe forcimit të pozicionit autoritarist deri të formatin e një sultanati. Gjasat me gjithatë ka më të mëdha Erdogani tashmë në avantaj të ndjeshëm, ndërkaq personi tret që fitoj këto zgjedje 5% dikund mbi 3 milion vota, pra një fitore relativisht e madhe, është pothuajse neofashist. Dhe ai nuk pranon asesi që të pozicionohet me opozitën që ka në gjirin e saj edhe dy parti pro-kurde, një kurde dhe një pro-kurde.
28. Prandaj, 2 javët në vazhdim, dhe më 28 në maj, do t'jenë beteja politike më ashpër në historinë moderne të Turqisë. Dhe pozicionimi tutje është një pyetje jashtëzakonisht e madhe. E qartë, unë ju falenderoj. Për dy republikat tona, për kombin shqiptar përgjësi, do t'ishte gjithsesi më mirë po t'fitonte opozita atje. Dhe gjithsesi do të çliroheshemi nga presioni i politikave neotomane që ka Erdogani. E qartë. Por nuk mund ta vendosim ne. E qartë, unë ju falenderoj zoti Ramabaja për bashkëbisedimin. T'lutem, miru pafshim.